Presion, mi drejtësim. Si pas me e jo. Premtimi i reformës si vitit 2016 ishte se asnjë nuk do të qëndronte më mbi ligjin. Ndryshimet kushtetuese të atij viti parashikonin ngritjen e një strukture të posaçme antikorrupsion, e cila do të luftonte jo vetëm zyrtarët shtetëror që abuzonin me pushtetin, duke përvetësuar të ardhurat publike, por edhe krimin organizuar. Kjo strukturë do të zëvendësonte prokurorinë e krimeve të rënda, e cila në veprimtarinë e saj nuk arriti asnjëherë të krijonte besimin e plotë të publiku, pasi në pentagramin e drejtësisë ishte një notë e heshtur. Betohem. Fillimi i punës së SPAK solli edhe ndryshimin e dukshëm në drejtësinë shqiptare. Dalja e fletaresteve të para fillimisht u pa me skepticizëm, pasi peshqit e mëdhej nuk ishin filluar ende të binin në rrjetën e saj. Për të bërë detyrën ishte zgjedhur edhe kush e dogji Shqipërinë në zjarrin e piramidave. Edhe kush i hodhi në erë njerëzit pak kilometra nga sheshi kryesor i Tiranës. Edhe kush i vrau protestusit e pafajshëm bulevard. Është i tjetër histori në këtë mes, që drejtësia e re ende po vonon, apo po nguron, nuk e di akoma këtë, që të hyjë në kraterin e vulkanit të padrejtësive 30 vjeçare. Ndërkohë që dënon një zyrtar të lartë për një art peshk në këmbim të një punësimi të pakryer. Të parat që ranë ishin drejtor, zëvëndës ministra, të cilët mund të konsideroheshin si nxehje për të kaluar të doset që kishin pushtuar opinionin publik. Do të thonë të vërtetën, as ju tjetër përveç vërtetës, betohen. Betohen së do të thonë vërtetën, vetëm vërtetën, as ju tjetër përveç vërtetës. Alqi Blako, Lefter Koka, Arben Ametaj, janë tre nga zyrtarët më të lartë të majorancës, që sot përballen me drejtësinë, dy nga të cilët në burg, ndërsa një tjetër në arratinë ndërkombëtare. SPAK-i gjeti këto zyrtarë në shkelje ligjore në çështjen e inceneratorëve, duke ngritur shumë pikë pyetje sa i takon menaxhimit të fondeve publike, por njëkohësisht duke rritur kredibilitetin e këtij institucioni të drejtësisë në sytë e qytetarëve shqiptarë. Kredibilitet i cili, për disa u rrit e për disa u dobësua, në momentin kur fleta akuzës shkojnë ndaj Sali Berishës. Lideri i rithemelimit vijon prej 5 muajsh të jetë nën masën shtrënguese të arrestit të shtëpisë, si akuzuar për korrupsion pasiv në dosjen e privatizimit të ish-kompleksit Partizani. U ti takoj, a gjithë, do thoja që e një dirabës të zjek qajtë. Hedhja arrjetës her nga shumica e her nga opozita ka bërë që prokuroria e posaçme të vendoset në qendër të akuzave publike të politikanëve shqiptarë. Dhe për të kuptuar se pse SPAK është vendosur në qendër të akuzave, mjafto të shohësh listën e të akuzuarve nga Specialia. Sipas raportit vjetor për vitin 2023, SPAK ka vendosur në hetim një ish kryeministër që bëhet fjalë për Sali Berishën, një ish zëvendës kryeminister, Arben Ametajn, 5 ish kryetar bashkie, një ish minister shëndetësie, Ilir Beqan, zëvendës ministra e tjerë. Të gjithë këto emra në fund të ditës janë përkthyer në Kosovë për të dyja kahet e politikës, por opozita është ajo e cila nuk e ka kursyer në asnjë moment gjuhën ndaj prokurorëve special. Ulimeta nga burgu do ta shpërbëj atë celul kriminale që është atje, palaço. Do s'jë dështi demokracinë Shqipëri, ti njërën. Kanë thënë ty Amerikanë të vëzësh më mburë, për kur dua shti, edhe Amerikanë të tu. Balafaqëmi këtu, edhe në Amerikë. Është palaqë. Dumë Dumani është shëndruar një pistolet e Edi Ramës për të vëra pluralizm politikë. U përja themë sy, je palaqë.
thirreni atë dumanin që ju e vlerësoni kaq shumë, i cili është një kamikaz politik, por jo besnik i drejtësisë. Dhe kjo për një arsye shumë të thjesht. Për ta vendosje e Berishës në arrest shtëpie, është i padrejt, dhe për këtë, protestojnë për ditë poshtë shtëpisë liderit të tyre. Edi Ramën e mbron në Shqipëri vetëm një njeri, dhe ky është Altin Dumani, ky është Altin Damani. Ju lutem, ky i pavarur që përbën dhe njeri unë më të korruptuar pas Edi Rams, nga Edi Rama. Marrëdhënia jo e mirë ndërmjet politikës dhe prokurorisë së posaçme u dallua edhe më shumë në momentin kur Altin Dumani shkoi në parlament për të raportuar punën e vitit 2023. Ulja e tij në sallën e Komisionit të Ligjeve në vetvete krijoi tension mes deputetëve dhe antarëve të SPAK, pasi logjikisht dhe teorikisht të gjithë deputetët janë subjekti i prokurorisë së posaçme, madje disa prej tyre janë edhe në nënhetim, gjë e cila u vë në dukje edhe nga majoranca që kanë numrin më të madh të kolegëve në akuzë. Veçantin që ka kjo mbledhje e Komisionit Ligjeve, dhe të bëjmë sigurt mos e shohim elefantin në dhomë. Dhe elefantin në dhomë përshkruhet nga fakti që zotrinë që janë lulur në atë tavolinë, janë ata që në bazë kushtetutës dhe të ligjit kanë për kompetencë tretojnë pjesën tjetër tavolinës këndej pra këtë godinë dhe godinën për balë atët kryeministrisë. Pushtetin pra. Është kjo premisë bazë e cila krijon, po doni ju, edhe tensionin apo dhe hipokrizin. Mund të diskutojmë çështje të caktuara. Tani është një lloj, edhe ne të ngrihemi këtu, se kemi edhe kolegë që janë në ndjeke penale nga SPAK-u, të bëjmë kërkesa lidhur me çështjet e tyre. Asht. Por kjo është përtej procedurës. Zotria atje, drejtuesi i SPAK-ut, nuk është varësion. Dhe ne nuk kemi drejt në Zotit t'i kërkojmë asnjë lloj llogarie. Bile tamam, dy palët jemi në një lloj konflikt interesi duke dëgjuar këtu. Pragun e SPAK e ka kaluar edhe Erjon Veliaj, që është marrë në pyetje për çështjen e incineratorëve dhe deklaratat e tij mbi të. Krijuan shumë debat publik. Përshëndetje të gjithë. Tani do duhet që të flas unë dhe pastaj do marr pyetjet e secilit për jush. Kështu që spari do duhet që të falenderoja kolegët e SPAK-ut, një institucion që unë vetë s'kisha pas bëjën për para, po që në basë këtë takimi, ma ka rritur bindjen që është bërë një investim për sëmbarin në Shqipëri. Është krijuar një institucion serios, isha me dy kolegë hetus, profesionistë të disiplinuar, dhe unë them që vetëm ajo që ne mund bëjmë është që t'i forcojmë institucionet, mos t'i përgojojmë, mos të bëjmë rolin e tyre, mos bëjmë i prokuror gjyqtar, po të bashkëpunojmë. Isha këtu si bashkëpunëtor, kisha kohë që kisha kërkuar një takim. Termi kolegi përdorur nga ana e kryebashkiakut të Tiranës mori një përgjigje direkte nga ana e Dumanit, i cili mes ruajtjes së sekretit hetimor, duke mos pranuar të thoshte asgjë nëse Velia është i pandehur apo jo, dha komentin se kë konsideron koleg. Ne kryem hetim pasuror, pothuajse për çdo çështje penale që regjistrohet. Do ta ndajmë hetim pasuror dhe procedim pasuror. Ç'i do thotë? Hetimi pasuror bëhet brenda procesit penal. Kemi një subjekt, kemi një akuzë dhe ne krahas grumbullimit të provave me qëllim provueshmërinë e akuzës, bëjmë edhe hetim financiar pasuror për të evidentuar të ardhurat e ligjshme edhe pasuritë reale që ka, disproporcionin që mund të ketë ardhurat e ligjshme dhe pasuri konkrete që ka. Dhe ne e përdorim pothuajse për çdo lloj çështje, hetim pasuror. Pastaj, sa i takon çështjes koleg apo jo koleg, kolegu ne kemi vetëm njëri tjetrin atje në prokurorinë e posaçme dhe hetuesit e Birosë Kombëtare të Hetimit. Ne jemi kolegët tan, kolegët që ushtrojnë funksionet në ato zyra, atje në prokurorinë e posaçme.